Ndonë si shërben një zone shumë të pasur minerale, rruga nga qafa e Buallit deri në zonën dhe të minierës e Bulqizës është në gjendje skandaloze. Mijëra tonë krom me vlera miliona euro kalojnë mbi këtë rrugë, por askush nuk kujdeset për të. Situata më problematike shfaqet gjatë stinës së dimrit, sidomos me krimin e akullit. Veç mjeteve të transportit të mineralit të kromit, në këtë rrugë kalojnë me 10 furgona autobus që transportojnë punëtor minierë çdo ditë. Drejtuesit e mjeteve thonë se në këtë rrugë duhet të ndërhyrë më shpesh, sidomos në eliminimin e ujrave të cilat kthehen në akull. Rruga e prishme, ta bësh. To afro asim po asim. Kish fare. Jashtë kamerës drejtues të mjeteve thonë se duhet të jenë firmat e krumit ata që duhet të investojnë në këtë rrugë, pasi përdoret prej tyre për të transportuar qindra milion lek çdo ditë.